Në Kosovë nuk duket se ka shumë përkrahje politike rreth idesë e korrigjimit të kufirit me Serbinë, por mbështetje të madhe po gjen në Luginën e Preshevës. Pas përfaqësuesve të atjeshëm për ta mbështetur presidentin Hashim Thaçi, në zyre i erdhën pjesëtarë të shoqërisë civile nga kjo anë. Njerëzit në Preshevë të Veçme Bujanos vazhdojnë të jenë komuniteti më i diskriminuar në Evropë, dhe kjo gjendje duhet të përmbyllet një herë për gjithmonë. Këtë çfarë i tha i pari i Kosovës e konfirmuan mysafirët, derisa vlerësuan lart iniciativën e tij. Ideja për korrigjimin e kufive është një nga idejët më të qëlluara dhe më të mira në kohën kur është lansuar. Por fjalë të mira nuk kanë përkundërshtuesit e saj. Kush hedh gurën këtë meselë, këtë problem, dihet se vetëm ka një inat, ose politik, ose njëve nuk nga interesojnë këtë senet. Në emër të Haradinajt, por edhe për deklaratën e ti, se më mirë të shpenzohet energjia në njohje të reja, se sa ide për korrigjim kufish, foli Thaçi. Presidenti tha se për shtimin e pranimit të shtetit duhet ndjekur modeli palestinez i njohjeve individuale. Po dhe kryeministri komisedu ju donë dhe ju respekto, kështu që nuk onaj shqesim këtë drejtim, preshej me dvegje në bujanuzi. Por e që të shërët të kësoj është kjo, ideja për kryeximin e kufit definitivisht e shmong skenarin e ndarjes e Kosovës. Presidenti ripërsëriti se nuk di se çfarë do të kërkojë Serbia në tavolinën e bisedimeve. Mysafirët nga Lugina e ftuan Thaçin të marrë pjesë në promovimin e një libri dhe të rrëzën për paqe dhe stabilitet në rajon, por veç falënderimit nuk morën konfirmim nëse do të shkojë te ta.